Mister, riktheni në Shqipëri pas 3 vjetësh në drejtimin e një skuadre tjetër përfaqësuese. Na duket pak e çuditshme t'ju shohim kështu sepse jemi mësuar gjithmonë që Gjani dhe Bjazi është i shqiptarëve, është i Shqipërisë. Si, una sensazione particolare anche per me. Është një ndjesie veçante edhe për mua, sidoqoftë kur më dha mundësia për t'u kthyer, erdha me dëshirë. Dovevamo giocare per forza fuori dal. Duhet të luanim me patjetër larg Azerbajxhanit. Hipotezat ishin që të luanim në Sloveni apo diku gjetë. Por u thash, nëse është mundësia të luaj në Shqipëri, do ta bëja me gjithë qejf. Federata e pranoi kërkesën tonë dhe kjo ishte diçka shumë e bukur sepse kthehem në shtëpi. Bello per me perché torno praticamente a casa. Ktheni në shtëpi, por si e shihni kombëtaren shqiptare sepse pas largimit të Gjanit dhe Bjazit në këto 3 vitet e fundit kemi humbur pak shkëlqimin për të drejtë. Ba, në skuadra sigurisht që me siguri ekipi është në duar të mira, në duar eksperte, sepse Edi është padyshim një trajner i shkëlqyer. Në këtë periudhë po afron futbollistë të rinj për të programuar rinovimin e një skuadre që ka nevojë të riformatohet. Fati i madh është që ka lojtarë të rinj të talentuar, siç është Kumbulla që u transferua te Roma, Gjimshiti që u konfirmua dhe është bërë lojtar i rëndësishëm i cili luan në Champions League. Është një skuadër që mund të arrijë rezultate të mira dhe mund të fitojë këtë grup të Ligës së Kombeve dhe i uroj sa më tepër rezultate të mira. Po vincerlo e gli auguro di fare tanta strada. Shqipëria gjithsesi e ka humbur pak shkëlqimin në këto ndeshje të Ligës së Kombeve sepse realisht nuk ka bindur me lojë, ka patur pak ide. Nëse do të kishit mundësi të jepnit një këshill trajnerit Edi Reja, cila do të ishte ajo? No, io credo che Besoj se Edi nuk ka nevojë për këshilla, por ekipi ka nevojë për pak kohë për të gjetur ekuilibrat. Contro io ieri ho visto la partita contro la Shqipëria mund të kishte fituar në ndeshjen me Kazakistanin, por për fat të keq nuk arriti të shënonte edhe pse krijoi disa raste. Kombëtarja e vendosi në vështirësi kundërshtarin, por nuk duhet harruar se edhe rivalet kërkojnë të fitojnë. Në atë ndeshje nuk u arrit rezultati i dëshiruar, por e rëndësishme është që në fund Shqipëria ta fitoi grupin. Keni qenë në të njëjtën situatë në vitin 2011 kur u detyruat që të bënit një rinovim të skuadrës, si gjenit futbollist nga e para. Sa e vështirë është që të realizohet ky proces dhe mbi të gjitha nisur nga fakti se disa lojtarë ndoshta nga ata që kanë eksperiencë mund të ishin pjesë e kësaj skuadre të paktën në Ligën e Kombeve. Guarda, io non sono dentro la testa di Nuk jam në kokën e Reas dhe nuk e di se cilat janë projektet e tij. Cosa in testa? È un pezzo che non ci sentiamo perché io avevo degli altri Nuk flasim prej pak kohësh, sepse edhe unë kam patur problemet e mia me kombëtaren dhe që duhet të zgjidh. Megjithatë mendoj se ai e ka shumë të qartë situatën dhe zgjedhjet që duhet të bëj. Il discorso e le scelte che deve fare. Ci sono ancora qualche giocatore che era con Disa lojtarë të cilët kanë luajtur edhe në periudhën time mund të shërbejnë edhe trajneri i njëjtë. Ai i njëjtë, por zgjedhjet i bën trajneri. Dhe mendoj se di të vendos më të mirën me eksperiencën, aftësitë dhe njohuritë që ka për situatën aktuale në skuadër. Con le capacità che e con la visione della d'insieme che lui ha della situazione. Në Azerbajxhan keni të njëjtën situatë, ashtu si u ndodhi kur mbritët te Shqipëria. Skuadra ka nevojë për rinovim, për futbollistë të rinj dhe në Azerbajxhan shpresojnë mbi të gjitha se Gjani dhe Bjazi do të jetë në gjendje që të arrijë një rezultat pa aq të madh sa arriti me Shqipërinë në vitin 2016. Guarda, è una situazione completamente diversa perché per quanto riguarda Situata është tërësisht ndryshe. Me Shqipërinë kishin fatin që të afronin futbollist nga Kosova, të cilët nuk kishin luajtur në asnjë skuadër tjetër dhe u miratuan nga FIFA. Natyrisht që kjo na ndihmoi. E questo sicuramente ci ha aiutato molto. E poi la fortuna dell'Albania è quella di avere Fati i madh i Shqipërisë është se ka shumë lojtarë që luajnë në Itali dhe kanë shumë eksperiencë. Të gjithë futbollistët e mi luajnë në Azerbajxhan, në një kampionat të vogël me 8 skuadra. Stadiumet dhe gjithçka është mjaft e bukur, por nuk kanë eksperiencë. Molto bello, ma poca esperienza, tanti giocatori stranieri che vengono a giocare. Në kampionat ka shumë lojtarë të huaj, nga të cilët nuk mund të shfrytëzojmë absolutisht asnjërin. Ky është problemi më i madh. Peggiore di Azer in giro per il mondo che gioca. Vetëm dy lojtarë Azer luajnë në Europë, njëri në ligën e dytë gjermane dhe tjetri në ligën e dytë spanjolle, por janë në moshë të madhe. Unë doja të afroja disa më të rinj, megjithatë do të përpiqemi të bëjmë diçka me futbollistët që kemi në dispozicion. Përfaqësuesja e 21 vjeçarëve ka të rinj interesant, presim me besim dhe kuraj. Aspettiamo con fiducia e con coraggio. Si është situata në Azerbajxhan prej luftës, ju si ndjeni? Ndjeni i sigurt, a jeni i shqetësuar për veten tuaj duke qenë se jetoni atje, por edhe familja juaj a ndihet e shqetësuar për ju? Ah, sicuramente la situazione non è Me siguri situata nuk është nga më të mirat. Conflitto
veramente attivo in questo momento. Në këto momente, konflikti 30 vjeçar është kthyer të jetë aktiv. Azerbajxhani ka nisur ofensivën pasi kërkon të rimarë krahinën e Nagorno-Karabakh, e cila i është dhënë nga Kombet e Bashkuara. Che ritiene sue. È una situazione. Situata nuk është as pak e mirë sepse kemi shtet rrethim nga ora 9 e mbrëmjes deri në 6 të mëngjesit. Deri pak kohë më parë u izoluan prej koronavirusit, tani që rifituan pak lirinë, nisi konflikti. Familja ime që jeton në Itali është disi e shqetësuar. Unë jetoj në Baku, ku gjithçka është e qetë. Qyteti ka 3 milion banorë dhe është shumë i bukur. Por është e qartë që jetojmë në një shtet i cili është në luftë me një shtet tjetër. Shqipëria është person në një tjetër kualifikim të madh pas atij në Euro 2016. A duhet të presim që Gianni De Biasi të kthehet sërish në stol për ta arritur dhe Gianni De Biasi vet a do të vinte, do të firmosnit më një herë për një kualifikim të tillë, për një arritje të jashtëzakonshme, e cila gjithsesi ka vështirësitë e saj. Firmeremo tutti per provare a fare una. Të gjithë do të kishim hedhur firmën për të bërë diçka të ngjashme me atë që realizuam në vitin 2016. Besoj se çdo person do ta pranonte diçka të tillë, unë i pari. Por në këto momente në krye të stolit të shtetit, të cilit duhet t'i japim të gjithë besimin e duhur dhe mbështetjen që shërben për të arritur një objektiv. E kuptoj që kur unë mora drejtimin e ekipit, shumë njerëz ishin mosbesues dhe askush nuk ishte i bindur se mund të arrinim një objektiv aq të madh sa ai që realizuam. Madje dikush tallej me atë që thoja, por jam i bindur që nëse ke dëshirën, vendosmërinë dhe nuk i ndryshon objektivat as në momentet e vështira, në fund arrin larg. Alla fine arrivi lontano. Mister, shumë faleminderit, ishte kënaqësi që u ritakuam këtu në Shqipëri. Ciao, shumë faleminderit a tutti e Shqipëria madhe. Ciao.